Në prag të sezonit të ri turistik veror, artizanët e Shkodrës po përpiqen të tërheqin vëmendjen e strukturave shtetërore për një vlerësim më të madh ndaj punës së tyre në mbështetje të sektorit të turizmit. Mishtria e artizanëve të rajonit të Shkodrës është e njohur për larmin dhe traditat e pasura të vlerësuara si brenda dhe jashtë Shqipërisë. Korrespondenti i Zërit Amerikës Pullum Sulo ka përgatitur kronikën që po transmetojmë. Disa 10 artizanë të Shkodrës u bashkuan këto ditë në qendër të qytetit të tyre, në panajirin e artizanatit, një përpjekje kjo për të tërhequr vëmendjen e turistëve tuaj mbi punimet e tyre të mbështetura në traditën e pasur të veriut të Shqipërisë. Brunilda Ndoci, që merret me prodhimin e zbukurimeve në argjend, thotë se artizanati është një nga sektorët që tërheq interesimin e turistëve, jo vetëm për shkak të larmisë së punimeve me dorë, por edhe të shprehjes së veçorive kombëtare. Duke referuar filigranës, që është një punim dore, të argjend i punuar me dorë, e cila është një traditë shumë e vjetër në qytetin e Shkodrës, ashtu besoj edhe në shumë qytete të Shqipërisë apo edhe qoftë edhe në Kosovë. Gjithsesi ne e tregtojmë këtu në panajire. Sezoni po afrohet, sezoni turistik i verës, edhe ka nevojë për më tepër promovime panajire të ndryshme, ndoshta edhe tek vendet e posaçme siç janë Bregdet e tjerë e tjerë. Në panajirin e artizanatit, Kristina Ndosi ka paraqitur një numër të madh prodhime shpëlhure, të punuara në të zgjasë sipas traditës së zonës së Zadrimës. Ajo thos se tregtimi këtyre artikujve është puna më e vështirë për shkak të mungesës së menaxhimit dhe vendeve të veçanta për tregtim. Sa është e vështirë për mi punuar ashtu, çave ai herë më vështirë për mi shitë, do tregu domethënë. Po, faleminderit Zotit edhe këtyre njerëzve që vinë domethënë e bajnë edhe dhurata për këta që janë jo është. Dhe njerëzit ta në kanë përcu, nuk e harrojnë traditën e blenë për mi bërë dhurata në endë dhe thanë. Edhe për shqiptarët, edhe për turistat, kanë vlerë ta, sa është punë dore, është artë. Në një nga stendet e panajerit të artizanatit, Enduela Kola ka paraqitur një numër kostume shkomtare të zonës e veriut të Shqipërisë. Muaj të fundit ajo ka hapur një punishtë të vogël për prodhimin e këtyre veshjeve, të cilat shpreson se do të gjejnë tregshitje me fillimin e sezonit të ri turistik. Këto janë punime të veshje tradicionale, janë imitimet e të vjetrave, punime të reja që i bëjmë sot. Janë për shembull shumë krahina që janë malësisë mëdha, janë Shkodrës, Lezhë, Pucs, Tropojës, Kosovës, janë përzime nga gjitha llojet. Tani fillon sezoni turistik dhe na kine nevojë shumë që këto tre panajiret të zhvillohen pak më shpesh edhe në qendra qyteteve ku ka turista më shumë lëvizje më të mëdha se sa këto. Vitet e fundit artizanët janë bashkuar në shoqata në përpjekje për të tërhequr vëmendjen e strukturave shtetërore për më shumë interesim ndaj këtij sektori si pjesë e nxitjes së turizmit. Por me gjithë premtimet e herpaseshme të strukturave shtetërore, artizanati shqiptar vazhdon të vuajë nga informaliteti, mungesa marketingut dhe ajo e tregjeve. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra.